Shikues nderuar, ju përshëndes, ritakohemi në këtë hapësirë informative të mesditës. Koronavirusi ka shkaktuar 10 viktima deri më tani në Shqipëri. Në 24 orët e fundit janë shtuar 11 raste të reja, duke e çuar numrin në total në 127 të infektuarve. 4 persona, ndërkaq që ndodhen në gjendje kritike për jetë. Në 24 orët e fundit janë raportuar 79 persona të ri të dyshuar, prej të cilëve 11 prej tyre kanë rezultuar Covid pozitiv. Gjatë 24 orëve të fundit kanë ndruar jetë 2 pacient në shërbimin e smundjeve infektive në pranë spitalit universitar Nën Tereza në Tiranë, midis të cilëve është një person 67 vjeç nga Tirana dhe një femër, grua, 72 vjeçare nga Vlora. Ministria e Shëndetësisë i shpreh ngushëllime familjeve të ndjerëve. Deri në këto momente janë regjistruar 197 raste, gjithsej të konfirmuara në Shqipëri dhe janë testuar 1325 raste prej rasteve të dyshuara apo rasteve të cilat kanë qenë të mundshme. Në shërbimin infektiv ndodhen aktualisht 74 persona të shtruar, prej të cilëve 4 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën dhe ndodhen në shërbimin e kujdesit intensiv. Shpërtarja gjeografike e rasteve përbohet nga rrethet të cilat kanë një numër më të madh rastesh, siç është Tirana me 113 raste dhe më pas vijon Fieri, më pas Korça, Durrësi dhe më pas rrethet e tjera siç është Elbasani, Kavaja, Lezhë, Shkodra e të tjerë. Deri tani kemi pasur 33 persona të cilët janë shëruar pas testeve duke u verifikuar dhe me testet e kontrollit. Midis tyre janë 6 punonjës shëndetësor dhe midis të cilëve 3 janë mjek të cilët janë të shëruar. Italia na sjell një bilanc tragjik të viktimave të cilët kanë mbritur në mbi 9.000, ndërsa shënohet një ulje e lehtë të infektuarve të rinj. Kolegja Alba Kepi do të na informojë më shumë nga Roma për situatën. Alba, përshëndes, cilat janë të dhënat më të fundit? Për fat keq dua ta nis me një lajm të trisht, pasi këtu në Romë është shënuar viktima e parë shqiptare. Është një person i dashur i njohur në komunitetin shqiptar në Romë, është një prind i 2 fëmijëve, është një bashkëshort, një njeri në moshën më të pjekur të aftësive të tij politike, sociale, intelektuale, një njeri mjaft i thjeshtë, por që ky lajm e ka trishtuar që në orët e para të mëngjesit, e përcjell me ju dhe për të vënë me njëra të apelin e rrezikshmërisë që ky virus ka, se është i paparashikueshëm dhe mjaft agresiv në persona të caktuar. Bilanci është tragjik, ashtu që kemi përcjell pothuajse çdo ditë, por dita e djeshme ka qenë rekordi maksimal, pasi ka arritur në 969, duke regjistruar gati ato shifra rekord që kohë më parë ekspertët parashikonin se ndoshta në Italia do të arrinte edhe 1000 raste viktimash në 24 orë. Prekupimi është i lartë e shfaqur dhe në ato çka të gjitha mediat ndërkombëtare përcollën pamjen e Papa Francescos, i cili u luste me një lutje të jashtëzakonshme në sheshin Shën Pietro, kërkoi ndihmë shëmërisë për këtë situatë në cilën ndodhet humanizmi. Ai fjalët e Papa Francescos vlen t'i kujtojmë dhe sot, pasi u shpreh se ky moment tregoi se sa të domosdoshëm dhe sa të nevojshëm jemi për njëri tjetrin dhe sa ndihmë kemi dhe duhet të japim njëri tjetrit në këtë moment të vështirë. Presim sot se çdo të thonë të dhënat, por vërtet dita e djeshme, megjithse kemi një rënje të lehtë të pacientëve të infektuar, numri i viktimave brenda 24 orëve të shokon dhe është një lajm që nuk të lë indiferent. Pavarësisht një sinjali
ndoshta pozitiv të uljes së pacientëve të infektuar. Gjatë ditës së sotme, unë sapo kam përfunduar me një grup gazetarësh një intervistë të guvernatorit të rajonit të Puljas në jug të Italisë, mjaft pranë Shqipërisë, ku ka folur dhe për Shqipërinë, ku ka folur dhe për krimën e organizuar, ku ka folur dhe për situatën në të cilën po përgatitet ndoshta do të bëri kjo pandemi dhe në jug, pra duhet themi se i gjithë territori italian është imobilizuar. Nga jugu i Italisë vjen sinjali se ka një shtim të numrit të pacientëve të infektuar, por dhe apeli se nuk kanë instrumenta mbrojtës për mjekët, nuk kanë instrumenta mbrojtës për pensionistët, për të moshuarit të cilët jetojnë në azile pleshë, janë rreth 10.000 të moshuar që kanë nevojë për ndihmë, asistencë të personelit, por që nuk e përballojnë pasi mungojnë të instrumente mbrojtëse të mjekëve apo të personelit. Pra, Alba, faleminderit për lidhjen direkte. Le të shpresojmë se do të kemi një përmirësim gjendjes gjatë orëve në vijim. Ndërkaq, një qytet në Lombardi më e prekura nga koronavirusi ka çuditur edhe vetë autoritetet shëndetësore që merren me studimin e koronavirusit. 1.000 banorë të saj nuk janë prekur as pak nga COVID-19, ndaj dhe pritet që t'ju bëhen analizat e gjakut për të zbuluar se përse ata fatmirësisht kanë shpëtuar deri më tani. Shkencëtarët dhe ekspertë të shëndetësisë ende nuk ka një shpjegim se pse në Itali virusi COVID-19 po vepron në mënyrë kaq agresive, duke qenë vendi i parë në botë për numrin e viktimave. Në shtetin fshin, rajoni Lombardisë është më i prekur nga kjo pandemi, me qindra të vdekur dhe me mijëra të infektuar. Por një tjetër fakt që ka çuditur dhe autoritetet shëndetësore është komuna Ferrera Orbognone në provincën e Pavias. Në këtë territor me rreth 1.000 banorë, deri më sot nuk është regjistruar asnjë person infektuar nga koronavirus, edhe pse ndodhet në rajonin më të infektuar në Itali. Instituti Shkencor Neurologjik i Pavias ka vendosur të analizojë gjakun e të gjithë banorëve të qytetit Ferrera Orbognone për të analizuar sistemin imunitar të tyre dhe nëse kanë antitrupa të këtij virusi. Kryetari i bashkisë së kësaj komune, Giovanni Fasina, që është me profesion mjek, ka informuar banorët se deri më 2 prill 2020 mund të prenotohen vullnetarisht për të kryer një analizë gjaku në laboratorin e qytetit. Instituti Shkencor i Neurologjisë në Pavia informon se ky studim i këtij grupi banorësh të paprekur nga virusi do i ndihmojë ata të marrin të dhëna që do i analizojnë së bashku me ekspertët e Komitetit Tekniko-Shkencor të rajonit të Lombardisë, si dhe mjekët e virolog të Spitalit Politeknik San Matteo. Studimi do nis pas datës së 2 prill, kur të ketë përfunduar dhe procesi i marrjes së analizave të banorëve të Ferrara Orbognone. Megjithse numri i viktimave dhe i të prekurve është duke u rritur në vend, qytetarët vijojnë të mos i dëgjojnë këshillat e mjekëve për të mos u grumbulluar në tregje dhe dyqane. Kolegja Angela Celibashi do të na sjellë panoramën e vëzhgimit të saj ditën e sotme. Ne kemi atë me pamje direkte. Angela, të përshëndes, sa ka patur një ndërgjegjësim nga ana e qytetarëve, vijojmë ta përsërisim çdo ditë diçka të tillë, por për shkak të rëndësisë që këto masa kanë për të parandaluar prapjen e koronavirusit. Çfarë ndodhi ditën e sotme, sa u zbatuan ato? Në fakt, ndërgjegjësimi i qytetarëve vërehet më së shumti pas përfundimit të orarit për qarkullimin e qytetarëve dhe të automjeteve në kryeqytet apo edhe në gjitha vendet e tjera të Shqipërisë, por ajo që shihet në tregjet shqiptare në fakt është edhe grumbullimi i qytetarëve, të cilët sidomos ditën e sotme janë dyndur për të bërë pazaret e ditës sotme dhe të nesërme të së dielës, pasi ditën e diel, siç është njoftuar, nuk do të ketë qarkullim dhe nuk do të lejohet asnjë person të dalë nga shtëpia e tyre. Ajo që vihet re në përtregje në fakt, përveç grumbullimit të qytetarëve, ka edhe një rritje të çmimeve, por kjo në fakt duhet theksuar edhe nga ajo që deklarojnë qytetarët, nuk vërehet në të gjitha tregjet e kryeqytetit, por vihet re në tregje të ndryshme. Ata deklarojnë se nga tregu në treg çmimi i një produkti të caktuar ndryshon dhe është një çmim me një diferencë të theksuar. Ajo në fakt që duhet të theksuar dhe duhet të vlerësohet edhe nga tregëtarët në këto pika, në këto tregje, është përdorimi i
maskave, mbajtja pranë në vendin ku bëhet pagesa e blerjeve të dezinfektantëve apo dhe të alkoolve dhe thirrja e vazhdueshme e tyre për të ruajtur distancën mes njëri tjetrit. Në hyrje të çdo tregu në kryeqytet në fakt ka edhe efektiv të policisë, të cilët bëjnë edhe ndarjen mes hyrjeve dhe daljeve në tregjet e përcaktuara, si dhe kërkesën ndaj qytetarëve, kërkesën e vazhdueshme për ruajtjen e distancës. Faleminderit Angela për lidhjen direkte. Nga Tirana do të shkojmë në Shkodër, aty ku ndodhet edhe kolegu Bepin Kolvataj. Bepin, përshëndetje, si është situata në kryeqendrën e Veriut? Sa të ndjeshëm janë bërë qytetarët ndaj rëndësisë së zbatimit të masës së sigurisë? Përshëndetje nga Shkodra. Fatmirësisht në fakt në këto orë nuk kemi ndryshim të situatës epidemiologjike, mbetemi në të njëjtat shifra të numrit të raportuar sa i përket të prekurve me COVID-19, por ndonë se rastet në Shqipëri rriten e po ashtu edhe numri viktimave për fat të keq ndërgjegjësimi mbetet i ulët sot, kur në ndajnë edhe 45 minuta afërsisht nga kufizimi i lëvizjeve deri të hënën në 5 të mëngjesit është parë një grumbullim i lartë i shkodranëve kryesisht në tregje për të kryer ato blerje të nevojshme për konsumin familjar, por gjithashtu është parë edhe një lëvizje e lartë në rrugët e qytetit, kryesisht në ato që njihen si zonat pedonale të Shkodrës, ku së bashku 2-3 persona lëvizin edhe pa masa mbrojtëse, siç janë maskat apo dorezat, kur i referohemi rastet të tregjeve. Ky ndërgjegjësim i ulët për fat të keq është prezent prej nisjes së situatës me COVID-19 në vendin tonë dhe duket se do të vijojë i tillë për sa kohë që nuk ka një reflektim për te thirrjeve të vazhdueshme në drejtim të tyre. Gjatë këtyre orëve pritet me interes në fakt përgjigja për të ardhur nga Instituti i Shëndetit Publik sa i përket Bashkisë së VAUT-DS pas rastit konfirmuar atje të një personi 38 vjeçar me COVID-19. Sot priten mostrat e marra për sa i përket të afërmëve të tyre, por dhe personave të kontaktit. Ndërsa sa i përket Bashkisë së Shkodrës, sot janë dërguar 5 teste të reja më shbër me dije nga Shëndeti Publik për tu analizuar në Tiranë dhe ku pritet përgjigja ndaj tyre nëse janë apo jo bartës të virusit. Sa i përket këtyre orëve, situata më e vështirë duket se do të jetë, ne kemi patur gjatë ditës edhe kontakte me qytetarë të ndryshëm, mbetet më e vështirë situata tek familjet në nevojë, ku ende kërkesat për paku ushqimor janë të larta dhe nuk po arrin të përmbyllen nga pushteti vendor të gjitha këto nevoja, por edhe për pensionistët sa i përket blerjeve apo edhe nevojave të tjera familjare. Sot ka patur shumë rrallë në fakt edhe për shkak të paqartësive që ka krijuar aplikacioni i ri që qeveria shqiptare ka prezantuar një ditë më parë për sa i përket daljeve që do të hyjnë në fuqi nga dita e hënë dhe në vazhdim për vetëm një person të familjes dhe ku të moshuarit nuk lejohen. Rrallë të gjata ka patur, ne do të kemi mundësi në kronikat në vim të edicioneve informative t'i pasqyrojmë rrallët në komisariatin e Shkodrës, ku qytetarë të ndryshëm kërkojnë informacion dhe kontakte fizike me drejtuesit e policisë për kuptuar se si do të funksionojnë daljet pas të hënës. Për ata kryesisht që janë të moshuar të vetëm në shtëpi dhe që shërbimet sociale dhe njësitë vendore nuk kanë arritur t'i kontaktojnë për t'u përmbushur ato nevoja, siç është shprehur të paktën kryeministri Rama për blerjet apo pagesat të ndryshme që duhet të kryhen, kur e dim që mosha e tretë ka të vështirë përdorimin e aplikacioneve apo edhe të internetit. Për të mos folur pastaj për zonat rurale ku në Shkodër nëse referohemi shumë njësive, unë të paktën vetëm në zonën e Dugaxhinit janë mbi 5 njësi që nuk ka as valë interneti, as valë celulari, jo më të ketë përdorim të internetit apo aplikacione të tjera, apo edhe për njësi të tjera administrative ku ka mjaft problematika të tilla. Bepin, faleminderit për lidhjen direkte. Kjo është pak shumë panorama në Shkodër, do të duhet. Faleminderit ju. Mirë, falenderoj kolegun Bepin Kolvataj, ndërkaq që do të rikthehemi sërish në kryeqytet për të parë një familje e cila në vështirësi ekonomike kërkon ndihmë nga autoritetet. Pranë kësaj familje që si ajo mund të jenë shumë të tjera ndodhet kolegja Sonila Musaj. Sonila, të përshëndes, ku ndodhesh konkretisht dhe cila është thirrja e këtyre familjarëve? Dëgjoj shumë familje tashmë kanë mbetur të izoluar për shkak të situatës në cilën ndodhemi. Në fakt, unë kam një 67 vjeçare e cila është e vetme, pa ndihmë ekonomike, pa pension, me shtëpi me qera, e cila në këtë ditë dhe në këtë situatë ku ndodhet vendi ynë, apelon në gjithë instancat që t'i drejtojnë syt tek ajo, pasi e vetme nuk mund ta përballojë dot jetën. Shkurtimisht, le të na thotë zonja,
e cila për shumë vitesh jeton e vetme dhe thirrja juaj zonjë, cila është sot? Thirrja ime është ndihmë, asistencë, ushqime. Jam në gjendje kritike, shteti nuk ma përfill fare. Kam dërguar një herë, kam marrë atë Shqipëria, nejse, asnjë, nuk dyun as portale asnjë gjë, unë jam e vetme, jam pa asistencë, më thonë, ke televizor nuk t'japim asistent, çfarë bën shteti për mua? Unë të vetë elmoj me ilaçet e gjumit, jam e sëmur, ku të vete? Pa për kraje, pa një gjë. Si e bëni për të ushqyer zonjë? Keq, kam një gjiton e lartë, më troket ajo. Edhe kur ka qenë temperatura 40 e kam shoqëruar, të më falja ajo zonjë, që jam diabetike, thjesht do më blej një simite për të ngrënë, më ka prur pjatën me gjëlli, faleminderit shumë. Motra më ka prur një pjatë gjëllë, jam në kushte shumë të vështira, nuk e di çfarë do bëhet me mua. Ndoshta ndonjë ditë do më shikoni në nekrologji dhe shtetit nuk do t'i vi keq për mua. Nuk e di. Nuk e di çfarë do bëhet me mua. Nuk e di fare, nuk. Nëse kush më shikoj të më ndihmoj. Kërkoj ndihmë, kërkoj bukën e gojës, nuk e di çfarë të them. Të lajen duart, me çfarë do t'i laj duart, me çfarë do t'i laj. Pa bukën e mykur aty shikojeni në televizor. Nuk e di. Në fakt, gjendja emocionale e zonjës është tepër e rëndë për shkak të situatës në cilët ndodhet. Kërkon ndihmë, kërkon vetëm të ushqehet. E qartë, Sonira, padyshim pamje dhimë shumë, falenderoj që solle një panoram të qartë të atyre familjeve që janë realisht në nevojë. Faleminderit edhe një herë. Në kaq do të ecim më tej me edicionin informativ. Ministria e Ekonomisë dhe Financave, Anila Denaj, ka sqaruar në emisionin Ekopolitik se në situatën e izolimit krijuar nga COVID-19, qeveria i ka marrë masat për 3 muajt e ardhshëm. Ajo sqaron se paga minimale që do të paguhet për bizneset hynë në fuqi nga 1 prilli, ndërsa sqaroi se ka nisur bisedimet me 5 kompani koncesionare për t'i pezulluar pagesat. Prej 1 prilli, qeveria do të vërë në zbatien planin për të ardhur në ndihmë bizneseve që kanë pezulluar aktivitetin. Në Ekopolitik, Ministri Anila Denaj ka shpjeguar se kush përfiton. Së pari janë bizneset të cilët janë mbyllur. Së dyti, brenda bizneseve të mbyllura, kemi hyrë dhe kemi parë pjesën më të vështirë për të përballuar të situatë ekonomike. Në këtë kategori, pjesa e të vetëpunësuarve dhe të punësuarve të cilët kanë edhe një deklarim zero në deklarimet e Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve, janë gjykuar si një pjesë e cila ka nevojë për të adresuar në mënyrë të menjëhershme me një pagë minimale, e cila është 26.000 lekë. Qeveria ka nisur bisedimet me 5 kompani koncesionare të cilat mund të pezullohen pagesat. Së pari, check-upi për 6 muaj, së dyti, 2 kontrata të tjera, brenda kontratave të PPP-s të shëndetësisë janë prekur. Kemi koncesionin e laboratorit, i cili fillon këtë vit. Kemi edhe 2 kontrata të tjera që i takojnë Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë. Ajo që është një kontratë që ka të bëjë me Insernatonin dhe një kontratë tjetër që ka të bëjë me një nga rrugët të cilat është gjetur një hapësirë për ta pezulluar për pak kohë. Denaj tha se janë 5 skenar dhe në të fundit parashikohet edhe kredi nga FMN-ja. Ne jemi pjesë e një procesi komunikimit të vazhdueshëm me FMN-n dhe në ditët e fundit ne kemi konkluduar disa procese në kuadër të kësaj huamarrje që kemi kërkuar. Në kaq që në Policinë e Shtetit ka patur një dyndje të kërkesave të qytetarëve që kërkojnë autorizime për të qarkulluar në orët e izolimit total, por si po përballohet kjo situatë nga ana efektive? Për të mësuar më shumë për këtë çështje do të kemi në komunikim të drejt për drejt kolegun Besar Baraktare. Besar, të përshëndes, si po menaxhohet situata nga ana e autoriteteve? Në fakt, për shkak të krizës së lartë, qytetarët kërkojnë akreditimin dhe leje për ndërtimin me automjetet e tyre dhe leje të cilët duhet të kalin përgjegjësohet për arsye nga më të ndryshme të jashtë orarit
orari që ngalohet nga ana e policisë, është krijuar aplikacioni dhe kjo futet që t'japi një zgjidhje në fakt, por ka patur një numër të lartë të qytetarëve që kanë aplikuar pranë këtij aplikacioni për të kërkuar leje. Ndërkohë në fakt sipas burimeve mësohet që jo të gjithë aplikimet në këtë aplikacion janë të miratuara, kryesisht janë në prioritet të gjithë bizneset që kanë mundësi kanë aplikuar për televizor dhe për të ofruar shërbime për qytetarët. Këto janë të parët të cilët i kanë marrë leje për të qarkulluar të parët. Ndërkohë në fakt përveç tyre ka patur dhe qytetarë të tjerë të cilët kanë mbretur pranë drejtorisë së policisë së shtetit për të kërkuar informacion ku kërkesat janë nga më të ndryshmet. Ka patur dhe qytetarë të cilët ju është zuluar leja e drejtimit për shkak të shkeljes së disa minutave, pavarësisht lejes së dhënë nga autoritetet, dhe kjo ka ngjallur dhe një lloj radhe dhe kërkesave të qytetarëve për sa i përket informacionit tek policia e shtetit. Krahas tyre në fakt vijojnë patrullimet e policisë së shtetit për evidentimin e të gjithë shkeljeve, ku vetëm në 24 orë të fundit janë dëshkuar edhe 71 qytetarë të tjerë të cilët janë evidentuar në rrugë pa asnjë lloj arsye apo emergjencë. Krahas tyre janë dëshkuar dhe 34 shofer pasi lëviznin të qarkullonin pa akreditim në rrugët e vendit jashtë orarit të lejuar nga ana e qeverisë. Nga kontrollet e policisë bëhet ditur që përveç tyre janë dhe 24 njësi tregtare të cilët janë dëshkuar në masën e zgjodhës prej 100.000 lekësh pasi janë konstatuar që të kenë hapur biznesin e tyre jashtë orarit të lejuar. E qartë. Besar, faleminderit për lidhjen direkte. Faleminderit. Nga që është mbyllur edhe porta e fundit për dalë apo për të hyrë në vendin tonë, ashtu siç ka ndodhur me destinacionet e tjera, edhe linja ajrore Tiranë-Stamboll nuk do të funksionojë më për shkak të masave të marra nga shteti turk kundër përhapjes së COVID-19. Për këtë arsye, Ambasada Amerikane në Tiranë ka njoftuar shtetasit e saj që jetojnë në vendin tonë se nuk është më e mundur për të dalë nga kryeqyteti shqiptar përmes kësaj rruge. Por selia diplomatike shprehet se po punon për gjetjen e një zgjidhjeje alternative për gjithë ata individ që duan të rikthehen në Shtetet e Bashkuara. Presidenti francez Macron është përpjekur të rifitojë zemrat e italianëve kur ka deklaruar për disa media prestigjioze në Itali se Europa duhet të jetë solidare me të gjithë. Presidenti francez kërkoi vëmendjen e autoriteteve italiane kur tha se duhet të flasin edhe për ndihmat nga Franca dhe Gjermania dhe jo vetëm nga ato që kanë ardhur nga Rusia dhe Kina. Në kulmin e krizës, kur Italia ka kapur numrin më të lartë të viktimave në 24 orë me gati 1000, presidenti francez Emmanuel Macron duket se ka bërë një kthes të papritur, kur vendi i tij numëron rreth 2000 viktima dhe rreth 33.000 të prekur. Në një deklarat për shtyp, presidenti francez është shprehur se ne nuk do ta kapërcejmë këtë krizë që ka shkaktuar koronavirusi pa solidaritetin e fortë europian për sa i përket shëndetit dhe